Yo, përshëndetje njerëz, mirë se erdhët edhe të një epizod tjetër i kësaj lojës. Ajtë mushit mja qëllu, cilës lojë? Loja shqipe që ju ka pëlqy shumë, që e kum postu video në fundit, ju ka pëlqy shumë që ajo video edhe ka dhes. Shkaku se është një lojë shumë e mirë shqipe, edhe ky bubi jem këtu, ta hëngsha zemrën. Shqipe, po do m'ja ndru sot ngjyrën, po do m'ja lon që to jeshile edhe që to brekët. Ishu ja çfarë brek. Brekët me zemra shqipe. Het, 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 het. Unë sonte duhet me zonë vendin e parë në mujsha me nëzonë po, amo pa tjetër duhet me bon diçka. Aty për pak janë kom zhup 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 ku ku zhup zhup. Janë nisa si frangjisht me fol buzhu buzhu. Në international dans Yougoslavie, c'était pour ça, pour donner une réponse aux accusations. Unë veç po du me ditë ky bubi jem, a shkon shkollë, o bubi, a shkon shkollë ti, a jo, o bub. Shkolla nuk vyn, badihava shkojmë n'shkollë, mëso sa dush, se nuk gjon punë, e kryn fakultetin, kamarier ki m'u bo. A u tash jem tec ma shpejt shqipe më duket. Tash jem tec shumë ma shpejt shqipe si herën e kalu që kum lujt. Tash jem të lujt shumë ma mirë jem të lujt. Bruh. Jo! R. Yes, fitova shqipe, era para jemja që jem të shku rresht të fitu. Se erave tjera gjithmonë që po më friti. Shqipe, ma zjon të më shku loja që s'jem të nervozu miro. Në qoftë se më shkon loja të nervozu mu, atëherë s'o puna mirë. Kështu që tash jam mirë, s'jam të nervozu, se jem të shku shumë mirë. Vesh në qoftë se më qesin këta poshtë, qysh e kanë marak, se këta ishin shumë njerëz të poshtër, për ma të poshtër se këta nuk ekziston, s'di a ka në botë. Jo, jo mos, bre! Oh, jo, shit. Kse? Jo, mos më qitë poshtë, lutëm, be mos më qitë qumër. Kse, kse? Oh, jo, mos më qitë poshtë, qumër. Jo, mër nonën. S'po të shumë shqipe me nejtë nalë që shpo sillet. Që kjo shqipe është interesant, që kjo shqipe është duhet dhe me thonë çfarë foto del aty te ekrani, ta ti duhet a din me shku, që e shini shqipe, që këtu ka rrush, ku, oh, shit. Ku shqipe, çfarë del në ekran, ti duhet me shku të qaja. Ke rrushi, portokolli jam që du të une. Okej. Rrushi që tu, rrushi që tu. Yes, më duket që tu rrushi. Që tu ke rrushi porës. Yes, që. E dita, pështu. Okej, shqipe. Rrushi, qërshia, çka pas ka banone, portokolla, banonet janë qëtu. Qërsh, okej. Prit. Ku mend mi ka marrë. Nalë se mu ka pështjell. Portokolli, banonja qëtu, qërshia që aty përpara. Rrushi, ku ke më rrushi? Ku ke më rrushi? Jo, më nonën, ku ke rrushi marë? Wallahi, e pas ke rrushin, e homël ta hongsha, rrushin ta hongsha. Po ku ndreq ke rrushi marë? Hajde, hajde bre, hajde ma shpejt bre, hec bre, hec bre ta. Jo, qëtu du të më konë dera, që e dita, hec, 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 mos u nal, hec e mos u nal, qëtu du të më konë, hajde ishallah bre, haha, hec, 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 tash du të më konë qëtu, hajde ishallah, jo, qëtu, jo, qëtu, po, hec, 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 qëtu në fund du të më konë, se unë e di qëtu në fund se, jo, hec, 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 au, gjitha ta bre, ku bre qështu kur po shtynë bre, i kum thonë, hec be, hec be, o pinguin, o bubi. 6, 7, 8, 10, fitova allung me ina që ty dishysh. Ku shqipe qysh po shkojnë sa shpejt. Vesh pak shqipe me bo me t'kop, që po t'kopin këta që shtu për mas, ece, a den s'mush me shku në finish, shumë keq bre, laperat e nonës. Hajde bubi, hajde, hajde, hajde. Qysh po ma shtyn fytyrës bre. Që qaj hot dog jo, hot dog a bën me të hongër. Ah! Qumër se po ta. Hajde, hajde. O, mos më prek edhe njerë. Që kum gjujtin rotë somës atje. Që ja peta, që, wup, që. Kur njerë s'kom. Oh, tash ja ka nis ma shumë. O, kem qiti që të mirë. Kapu mërë, kapu mërë aty naltë mërë. Që mërë kush s'po kapët. Hajde, hajde, hajde. Flutra, mos më prekni, ju lutem. Bravo, hajde, hajde, hajde. Qëto është shumë vështirë, qëto gjithë ku mup. Jo, pështova, hajde, qu, qu, qu. Qka njerë për qinena, më so ma mirë se për qani katastrofë. Kse? Jo, mos më qitë poshtë. Pështova. Pështova, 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 pështova. Bruh. Qilet, hajde. Ma në fund mu. Që po presin këta? Ma në fund e fitova, që to me ma ungri ymrin. Krejt ko më kollë Kosova. Të pështova. Hajde, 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 mos bjerë në fund se të vras, a desha dhe me fund të vras! Shqipe duhet me gjithë Shqipe pa tjetër se ku qershia, ku Bostoni, ku Kalamoqi, ku Banonja, duhet me ditë Shqipe. Okej, portokall, portokall. Okej, qëtu banonët ku kanë, okej, nont, okej. Qëtu duhet me nejtë Shqipe muj mi po krejt pjesët se ku janë, okej. Tunit edhe njerë dalin. Okej, banonët qëtu edhe portokollin të mojtë e kam. Portokollin të mojtë, qëtu, yes. Qëtu do të më konë, yes. U, alo, dhe a ne po s'ka pas. E pse kështu? Okej. Ah, këtu pi qëtë këtë pjesë, se ku e ku kanë më konë. Okej, Bostoni edhe Bost... Banonja, Bostonin të mojtë edhe në djallë koka, okej. Bostoni, Banonja, rrushi koka, që ti poshtë. Banonja, ku ke mërë? Qëtu mërë ke Banonja më duket? Keshte shkua nena. Shqipe keshte shkua nena në të mojtë, une, okej. Rrushi që ti poshtë. Qëshia, Banonja, Bostoni, okej. Qëshia, Banona, Banonja, Bostoni. Qërshia, Banona, Bostoni, atje poshtë, okej. Qërshia, Banonja, Bostoni, Bostoni atje poshtë! Jo, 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 jo. Ja. Oh, Shqipe, Shqipe, jem të tut shumë se shumë loj e tut me ta shtin tutën që fituem, shkuem Shqipe. Iu. Çu, çu, çu. Qëtu du të me kësy Shqipe? Ku ku çu për çu? Mroki, jo. Çu, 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 çu. Çu. Op. Çu, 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 mos më prek. Je, zote ma. Këtë mro, au qëton shumë keq. Mos, mos më qitë poshtë, lutem. Oh, s'më ka qitë për pak. Oh, më qiti poshtë. Ku ku trosh në ka bon, jo. Qi bone që atyne. Okej, tash e kom shansën. Jo, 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 man, unë jam maj fort, unë Jam nana. Kus, alo, s'kom in finish. Ku, ku alo, s'kom in finish, Shqipe, keshtu. Që ke boza, Shqipe, shumë e zorshët. Shumë, që ke boza, Shqipe, në qëtë vend, në Shqipe, s'kom mujt me shku në finish, dhe me thonë deri aty nalt. Gjithmonë, kum shku deri, tash ju kallëzoj se ku, kum hup. Gjithmonë, që ta topa, se janë të mënora. Çu, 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 çu. Çu, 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 çu. Rëp, kre, një, ka një. Ku ka me rrush. Edhe që ty me rrush, në djathë e kam qërshin. Këtë me rrush koka që të veni mushët, do me thonë këtë që ke kata me rrush koka. Okej. Rrush, eh, qëtu. Ish nuk livrit të shqipe, që? Që, e dita. Ku ku që shpo dënë me më qitë këta poshtë, ku ku? Mangu, për që më qaj që është më shtyni shqipe, apo që është më shtyni, po do me më qitë poshtë. Or birë, me bo me të zonë, se ku je? Okej, qëtu ku kanë portokollat, o, këtë venin be portokolla koka. Nalo, mos o mër mango qaj tjetri, son portokall. E, portokall! Portokall, o mango, a portokall, jo portokall, o. Qa qëtu, yes. Kuku shqipe, vetëm qëtu posta me sa pak. Okej, ashtu opet koka me portokall. Portokall i keq qëtu, unë e ku jam. A s'ka i. Jo, mër s'ke qëtu më duket? Po. Oh, shqipe. Qysh po shtyën, mos u shtyni mër. Shkuam. Kuku qysh po më shtyën be qata be shqipe sa e pi not, pi kam qaton. Kuku mër. Ka pe bishtin. Ah, që që ky bishtin e poska. Ah, që ti po dut. Me janë gjitë ndokët. Ah, që, e, Jakopa një bisht. Ah, tash unë e kam bishtin. Që... Okej, okej, tash jam të dy shqipe. Tash unë e kam bishtin. Ushi, o po do me ma kop qaj. U kualifikova, shqipe, shkova, shqipe, po do kam mja kop bishtin tjetrit. Ke kuka sikur lop, shqipe, në qofë se je lop, e s'ki bisht, e merre bishtin që po ta jopin këta. Okej, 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 okej. Shqipe, unë e pe kam problemin më të madh, shkaku i këtyne që po ka shumë kësi buba këtu, e a din këta kur po qëtyn, opa, yes, pështua. Këta kur po qëtyn shqipe, a din po qëtyn e nuk po t'lon me hec, e që aty po problemi. Shka i njoni. Okej, ka po ndra që ato përpjetë. Oh, jo, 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 jo. Au, shqipe, sa fort janë të luj që të po më pëlqen vetja. Jo! Z. Shqipe, kaq ke për sot që shepot edhe ju eliminova në fund, Shqipe. Shumë po më bëj nervoz. Inshallah ko me shku deri në finish shqipe. Shqipe deri në videon e radhës, rrini qështu që jeni, mos harroni me bo subscribe dhe bëni një like nëse ju ka pëlqy, komentoni këtu a ju ka ardhur ndaj moment që kini kesh edhe komentoni shqipe edhe naj lojë nëse kini ide naj lojë, çfarë lojë me lujt, komentoni këtu, unë e kom me lujt për ju shqipe. Deri në videon e radhës shqipe ju pofsha sa ma mirë, ja uroj Zoti familjen edhe poqit fat gjithmonë.